Përshëndetje nxënës, tema e radhës është le kondicionel, mënyra kushtore e le pronom on e i, për emri on dhe i. Le risultate dell'apprentissage, risultatet e të nxënit, apprendre la formation du conditionnel, të mësojnë formimin e mënyrës kushtore. Conjuguer le verbe au conditionnel, të zgjedhojmë foljet në mënyrën kushtore, savoir que remplace le pronom on e i, të dimë se çfarë zëvendësojnë për emrat on dhe i. Les mots-clés, fjalët kyçe, le conditionnel, le pronom on et i, futur simple, imparfait. Les moyens, livres d'élèves, cahiers d'exercices, info, vidéos, etc. Le conditionnel permet d'exprimer des faits dont la réalisation est soumise à une condition. Mënyra kushtore lejon të shprehim fakte, realizimi i të cilave gjendet përballë një kushti. Par exemple, j'aimerais qu'il vienne nous rendre visite. Do doja që ai të vinte të na vizitonte. Il est généralement introduit dans une phrase avec un si. Përgjithsisht është e paraprir, përdoret pra në një fjali të paraprir me un si, me një nëse. Dans ce cas, në këtë rast, le verbe de la principale est à l'imparfait. Folja kryesore është në të pakryerën e le verbe de la subordonnée et au conditionnel dhe folja vartëse është në mënyrën kushtore. Par exemple, s'il pleuvait plus souvent, nëse binte shi më shpesh, la pelouse serait plus verte. Lëndina do të ishte më e gjelbër. 3. Il peut être utilisé dans une formule de politesse. Mund të përdoret si një formë mirësjelljeje. Par exemple, pourriez-vous fermer la porte s'il vous plaît? Mundeni ta mbyllni derën, ju lutem? À quoi sert le conditionnel? Përse shërben mënyra kushtore? Il sert à donner une information sans certitude, une information pas siguri. Par exemple, il se pourrait qu'il ait la voix, e mund të shkoj ta shikoj. Un conseil, një këshill, tu devrais réviser si tu veux réussir tes examens. Ti duhet të përsërisësh nëse do të marrësh provimet e tua. Une suggestion, një sugjerim, est-ce que ça te dirait d'aller au cinéma ce soir? Si do të thoni të shkonim në kinema sonte? Et un souhait, dhe një dëshirë, comme par exemple, je préférerais une tasse de café, do preferoja një filçan kafeje. Le taux du conditionnel sont kohët e mënyrës kushtore janë le présent, për të cilën do të flasim, e tashmja, e le passé dhe e shkuara. La formation du conditionnel, formimi i mënyrës kushtore. Le conditionnel est formé par le radical du verbe au futur, nga rënja e foljes në kohën e ardhme, plus les terminaisons de l'imparfait, plus mbaresat e të pakryerës. Le conditionnel, mënyra kushtore, comme le futur simple, ashtu si koha e ardhme thjesht, se forme à partir de l'infinitif pour tous les verbes réguliers. Formohet përmes formës së pazgjedhuar të foljes për të gjitha foljet e rregullta me mbaresën er, ir dhe re. Përveç foljeve me mbaresën re, të cilat u mbasin në fund. Kështu në këtë mënyrë, të gjitha foljeve të rregullta ne i shtojmë mbaresën e të pakryerës a, i, s, a, i, s, a, i, t, i, o, n, s, i, e, z, a, i, n, t për të gjitha vetat. Mais les terminaisons, il faut fixer que sont les mêmes pour tous les verbes, mais les radicaux de certains verbes du troisième groupe sont irréguliers. Mbaresat janë të njëjta për të gjitha vetat, por rrënjët e disa foljeve të grupit të tretë janë të parregullta. Në këtë mënyrë, ata ndryshojnë formën gjatë zgjedhimit. Et que tous les radicaux se terminent par e. Dhe duhet kemi parasysh që të gjitha rrënjët e foljes mbarojnë me r. Si që thash pra, kemi disa folje të parregullta, i kemi të listuara në këtë tabel, comme accueillir, asseoir, courir, devoir, envoyer, etc. Forma e foljes së pazgjedhuar, rrënja e foljes në futur, et la conjugaison dhe zgjedhimi au conditionnel présent, në kohën e tashme të mënyrës kushtore. E njëjta gjë është dhe me foljet
avoir, être, faire et aller, me foljet kam, jam, bëj dhe shkoj, zgjidhimi I tyre në kondicionel présent. Shikojmë pak përdorimin e përemrit on dhe I. Que remplace-t-il? Çfarë zëvendësojnë ata? Le pronom on peut être utilisé pour remplacer, mund përdoret për të zëvendësuar. Un homme quand le verbe est construit avec la préposition de. Një emër kur folja është ndërtuar nga parafjala de. Par exemple, il a besoin de ses clés. Ajo ka nevojë për çelësat e saj. Elle en a besoin. Ajo ka nevojë për çfarë? Për çelësat e saj. Un homme introduit par un article partitif ou un article indéfini. Përdoret gjithashtu për zëvendësuar një emër të paraprir nga një nyj plotësuese ose nga një nyj në trajtën e pashquar. Par exemple, nous buvons du thé, ne pim çaj. Nous en buvons quoi? Du thé. Pra çfarë pim? Çaj. J'ai bu une tasse. Une, c'est un article indéfini, alors on remplace avec le pronom on. Où se place le pronom on et I? Ku vendosen përemri on dhe I në fjali? Entre le sujet et le verbe en temps libre, midis kryefjalës dhe foljes në kohët e thjeshta, dans le temps simple, më falni, kohët e thjeshta, et entre le sujet et l'auxiliaire en temps composé, midis kryefjalës dhe foljes ndihmëse në kohët e përbëra. Ndërkohë që përemri I peut être utilisé pour remplacer, përdoret për të zëvendësuar un lieu, një vend, për shembull, il va à la plage ou à la plage, il remplace le lieu avec I, il y va. Ou par exemple, elle habite à Londres ou à Londres. On a le lieu Londres qui est remplacé par le pronom I. Aussi, un objet ou une idée introduit par la préposition a ou o. Gjithashtu një objekt apo një ide të paraprir nga parafjala a ose o, pra një kundrinor të zhdret. Par exemple, il pense à la plongée. À la plongée, on a la préposition a et on remplace par I. Elle se met à écrire, elle s'y met. Il se met au travail, il s'y met. Pra këto janë përdorimi I përemrave on dhe I. On përdoret në rastet kur kemi të bëjmë me parafjalën de, un article partitif et indéfini, tandis que I pour remplacer un lieu ou un objet, une idée introduit par la préposition a ou o. Pasi kemi parë gramatikën, kalojmë tek ushtrimet e librit në faqen 73. L'exercice 5, observe les phrases et associe-les à leur valeur. I shikojmë fjalit dhe I lidhim me shigjeta. Ushtrimi 6, lis le chat, retrouve le conditionnel de ces verbes, lexojmë komunikimin pra chat, tekstin dhe gjejmë zgjedimin e këtyre foljeve në mënyrën kushtore. L'exercice 6b, ushtrimi 6b, observe la formation du conditionnel et complète la règle. Shikojmë formimin e mënyrës kushtore dhe plotësojmë rregullin, se forme avec le radical du futur et les terminaisons de l'imparfait. Après l'exercice 7a, ushtrimi 7a, dans le texte, on va retrouver les phrases et les équivalents. Pra gjejmë fjalit ekuivalente të tyre. L'exercice 7b, que remplace on et I. Çfarë zëvendëson përemri on dhe I? Ne e tham pak më lart. Plotësojmë dhe tek 7c rregullin le pronom, quel est le pronom on ou I dans chaque lien. Après l'exercice 8a, quel stress associe les adjectifs au personnage? Çfarë stresi? Lidhim mbiemrat me figurat, me personazhet e dhëna, dhe tek 8b associe un adjectif de l'exercice 8a, lidhim me një mbiemër të ushtrimit 8a me situatën që është dhënë. Kuptohet sipas kuptimit dhe situatës që t'i përshtasim. Dhe detyrë shtëpie, ushtrimet në faqen 52-53 tek fletorja e punës, të cilat kanë lidhje me gramatikën që sapo morëm.